opnemelijk mooi gevoeld. Snoesje kan met vader de moschiers. Në ditë më zonë në shqyrim bazit kuranore 27-26, 39-53, 33-51, 52, ku numrat e parë përfaqësojnë sura dhe numrat e dytë vargjet a jetëve të kuranore, por dhe 39-53, 55 dhe 25, 68, 70, plus një tjetë e bërë kuranore në sura 20, sa vaj më të edhe dhe dygjës sësi. Para e herë shikojnë të ndetë majdo që shpesh majdo në Kuran për do rejmi një majdo të falë si më shirusi. Dhe në këto vajgjën, në këto vajgjën e dhe kuptojmë që disa herë të dhe majdo që kërkonin faljet majdo që majdo t'ju më shirullë, t'ju arri më shire e ti. Pra, falje që në të këmë shire. Dhe gjithashtu punë të vajgjën e dhe dhe që majdo kur më shiron, dërgon edhe të mira. Si që tha poplit, për profetit Sali, tha poplit vetë, që nuk kërkoni falje që i majzot, edhe profetit Nuh, që i majzot t'ju falje dhe t'ju më shiron edhe t'ju dërgoj të mira dhe t'ju arrisë të mirat. Me të një sekundë, se të sigur se registrove, po, vargu, kapitull 20, vargu 82, më thotë i majzot, pendohuni, më thonë, Sotë i majzot, unë i metë vërtet e falje atë që pendohët, beson, bënë vepimet mija, dhe qëndron i udhëzuar në rrugën e drejtë. Më thonë qëndron në rrugën e drejtë. Majzot në majgjit mon rrugën e drejtë. Majzot në majgjit mon rrugën e drejtë. Dhe diferenca gjithashtu, është edhe që i majzot më shira për shimë, më thonë është me gjërë se falje, që më thash për gjuna që majdo të nuk i falj, nuk është se thot gjuna të rënda, për që i ndo gjuna, nuk thot që nuk e më shirë. Përse për në një pak tjetër kërënë, të tjepa gjitha gjuna për e shirë, për të ama nuk thot edhe që nuk e më shirë në të. Do që thash në video tjetër, me dërsi majdo të, pas i gjithë e cili këtë marrë dhe cine vetë, si pas verra dhe gjithë e cili, majdo të përdeshi në më shirë. I nëzirë nga gjenemi edhe ata që zona imi nëzirë. Dhe është interesant që gjithashtu që ndër njëherë i majzot para përmën pendimin, pas të falin, ose para thotë kërkoni falje, pas të pendohë. Dhe kjo është e në kuptimi që është më kajnë më të ketë njështë që mund të kërkën falje, pa akoma nuk e kanë kuptuar se vëpimi të është i gabuar, shumë i gabuar që duhet edhe të pendohë. Ne vetë më të kërkën thjeshtë, se një falje, por pa pëndes. Nëmaj, majzot fëtonë e jeshka për një, në edhe pëse kërgoni e falje, pasaj fëtonë edhe në pëndim. Ose, në një vakë që i kërgjënur, thot, për ata që në bëjnë shokë majzot, që me legjin majzot ka djallë, pëse nuk i kërgjën falje të majzot, dhe pëse nuk pëndohen këj majzot dhe që i kërgjën falje, pa para për me në pëndimin, pasaj kërgjën e faljes. Sepse i majzot i faqit e gjinatë, se i majzot në mësë në shukurë, mësë në më shpesë në mikë. Da, ku përmeni majzot dhe faqin në mëshirë, është më mirë, sepse faqë. Sigurisht akoma në mirë është shia e gjinatëve, dhe jetë të shumë të kam shtete, apo persona private. Që mund të falim, po pas një ndëshkimi, pas të falim. Bëjmë përshme të pozicione që bështetim, përshme të nëzirën e gjithja me istije, një një që falje. Kurse më shqive, po deshi majzot mund të kapet dhe ata që janë taguar për të që thash, majzot dhe mësën shkurë mësimi tjithë. Që janë një gjithë vetëm fara, dhe po deshi majzot më shironi në gjerën nga ty sepse hadithi thot ko banor të gjenetit majzot në bostë për Fideus banor të Fideus, gjenet Fideus, amin
doktorin për disa njështë do të mjënë si farat në gjenet që këta i ka prej mëshirë e Zotit pa pas bërë asë gjithë mundë, pra mëshirë e Zotit. Gjithë është tonë fakt të dhe vetë të dhe mëjë të pasit të mëjë gjithë dhjute, duke thënë që Zotit më shtetë një mëshirë e Jote më shumë se sa ke dëvrimet e mija. E kështu e dhe vajtë tja kërënore. Hadithe të regojnë që mëshirët ma e Zotë është më gjërë. Se falja dhe më gjërë. Se qdo, e falja ma e Zotë, kam mëshirë ime ka plan gjithësha. Në gjithë më falje më shqipë më gjithë. Në jopë në stimë për të në gjithë.